Nebijina Muhammedu ala alihi wa sahbihi e gjmain e ma bat. Falëndërej Allah në madhruar, prej ti ndim dhe falje kërkoj, dëshmoj se s'ka të adhruar me të drejt posë Allahot dhe se Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem është rob dhe dërguar i ti. Falëndërejmë Allah në madhruar i cilin në mundsoj të jemi zbashku në një vend ku kërkojt dhja, në një vend ku Allah i madhruar lëqan me shiren e ti. Lusim Allah në madhruar që në bëj prej atyri cilit përfitojmë nga aja që lexojmë, kuptojmë dhe u aparaqesim të tjerve dhe i thrasme të tjerve në ta. Lusim Allah që në furnizojmë dijet pasër, furnizim halal dhe vepra të pranuara. Nga ligjëratët e kaluara, kemi folur nga libri bazat e thirrjes pastër selefe në rrugën e Allahut të madhruar të shenjhut të ndëruar Abdul Karim al-Bergjas, Allahu e mëshiroft. Dhe sot kemi arrit të baza e 10 dhe e fundit. Lusim Allahu në madhruar që të kemi përfitu diçka nga kjo libër dhe nga këto bazat cilat i kena jemi mundu zbashku të përfitojmë diçka nga to, nga ajo që shenhu ndëruar i ka radhitur. Sot është ligjërata e 12 me radhë prej këti libri të vogël. Dhe si temë për mbrydhëse e fundit, edhe autori Allahu mëshiroft e ka përmend, po baza e 10, është të kapërit për librin Allahu, sunetin e pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam, në çdo çështje tonë. Nga baza e thirrjes në rrugën e Allahut të madhruar është që robi muslimani të jetë i kapur për Kur'anin dhe Sunetin në çdo porë të jetës së tij. Apo, me fjalë tjera, Kur'anin dhe Sunetin ta ketë bazë të thirrjes së vet, të veprës së vet, të moralit të vet, të edukatës së vet. Nëse don që të ketë sukses dhe të jetë i suksesshëm për Allahut të madhruar dhe dalë për Allahut të madhruar me veprat mira dhe veprat pranuara, atër vepra e ti, puna e ti, thirrja e ti, duhet bazohet në Kur'an dhe Sunet. Duhet bazohet në Kur'an dhe Sunet. Allahu i madhruar në Kur'anin e ti thët, o ma kane li mu'minin vë la mu'minetin dhe qëtë Allah vë rasuluhu, emrën e një kune lehumul hira, min emrihim. Thot, nuk i takon një besimtari apo një besimtari që kur gjikon Allahu dhe i dërguarit i për një çështje, që të mundohen të bëjnë një zgjidhje tjetër dhe apo të gjejnë zgjidhje tjetër. O men yasillahu wa rasuluhu faqad dhalla dhalalan mubina. Ai i cili i bën mëkat Allahut dhe të dërguarit i tij, vetëm se ka humbë me një humbje shumë të madhe. Apo vetëm se ka rënë në një humner shumë të madhe. O men yasillahu wa rasuluhu kush nuk e respekton, kush nuk e nderon, kush nuk e praktikon ligjin e Allahut dhe ligjin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, kjo është dënimi i tij. Ka thënë Allahu i madhruar, faqad dhalla dhalalan mubina. Vetëm se ka humb, ka devijuar me një devijim shumë të madh. Kush është ai që ka rënë këtë ngrack? Dhe në këtë devijim është ai besimtar, apo ai besimtar që kur Allahu i madhruar ka gjyku për një çështje, ai mundohet me gjetë një zgjidhje tjetër. Kur Allah i madhruar ka përcaktu për një qështje, regula, dispozitë të caktuara, a i mundohet me gjithë një dispozitë tjetër. Nuk mi afton kjo është a i ka zbritë Allahu, po shkon mundohet me gjithë dispozitë tjetër. Kë vetëm se ka fillu rrugën e devijimit. Nga se të larguarit nga Kurane dhe suneti pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, të larguarit apo fillimi i largimit nga Kurane dhe suneti pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, duke marë mendjen e ti, duke përdor mendjen e ti, dëpt është rrugë e cila qënë drejt devijimit. është rrugë e cila qënë drejt devijimit. Gjithë devijumët nuk kanë qenë fillim ashtu devijumë. Mirë po atëherë kër i kanë dhonë për përsi logikës, para librit Allah dhe sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, kanë orë kënë gjenjë. Nga se nuk janë mjaftu me ata shka Allahu i madhruar, ja ka zbrit atyne,
apo pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka mësuar për ta dhe ka përcaktuar për ta, mirë po ka ndosh me bën një zgjidhje tjetër. Por ata edhe ka ardhur devijimi i tyre. Allah i madhror në një ajet tjetër thot: "O men yuti illaha wa rasulahu wa yakhsha Allaha wa yattaqi fa ulaika humul faizun." Ai i cili respekton Allahun dhe të dërguarin e tij dhe ka frikë Allahut me një frikë shumë të madhe, fa ulaika humul faizun. Këta janë të fituarit. Këta janë të shpëtuarit. Këta janë ata të cilët kanë dalë fitimtar. Derisa vazhdon ajeti: "Kul atiu Allahu wa atiu ar-rasul." Allahu prap i ka përmend këto ajete, prap ka thonë: "Thuaj, respektoni Allahun dhe respektoni të dërguarin e tij." Nëse marrim dhe lexojmë Kur'anin, çdo ajet për ajet, në shumicën e rasteve gjejmë kur Allahu çdoherë ka thonë atiu Allahu, ka thonë atiu ar-rasul. Çdoherë kur Allahu ka thonë respektoni Allahun, ka thonë respektoni të dërguarin e tij. Çdoherë ka thonë atiu Allahu wa atiu ar-rasul. O men yuti ilaha wa rasula, ai i cili respekton Allahun dhe dërguarin e tij. Pse ka thonë kështu? Nëse këto janë bazat e dinit të Allahut, këto janë bazat të cilat Allahu i madhruar i ka zbritur për musliman deri në ditën e gjykimit. Dhe muslimani nëse mundohet që të largohet diçka nga këto baza, atëherë devijimi i tij është i pashmangshëm. Devijimi i tij është i pashmangshëm, nga se është larguar nga bazat të cilat Allahu i ka bërë obligim për ta. Fa in tawallu fa inna ma alayhi ma humila wa alaykum ma humiltum wa in tuti'u tahtadu. Edhe nëse e respektoni, atëherë ka me fillu uzimi për juve, apo atëherë keni me u forcu në uzim, atëherë keni me u wa ma ala rasuli illa al-balagul mubin. Dhe të dërguarit nuk i takon tjetër përveç se me kumtu me dhënë kumtesën e vetë. Nuk ka ngarkesë tjetër. Pejgamberi sallallahu alejhi wasallam nuk ka pas ngarkesë tjetër që të mirret me emetin e tij. Ngarkesa e tij, mesazhi i tij ka qenë që ta kumtoj atë që Allahu i ka zbrit. Ta kumtoj atë që Allahu i madhruar ka ngarkuar me ta. Kjo ka qenë mesazhi i tij. Kjo ka qenë porosia e tij, të cilën porosi e ka marrë nga Allahu i madhruar. E ka marrë këtë porosi dhe e ka kumtu në formë në më të mirë të kumeti pejgamberi sallallahu aleyhi vësallam. Allah i madhrorë në Kuranën e ti thot, kul in kuntum të hibun Allah e fët të bioni. Nëse me të vërtet jeni ata burat cilët e dëni Allahun, atër pasan e pejgamberi sallallahu aleyhi vësallam. Vë min ju të ilaha vë rasulehu, fëkat faze, fauzën mubina. Aji i cili e respektonë Allahun dhe të dërgun e ti, vetëm se ka fitu një fitore shumë të madhe. Do më thënë ne si muslimant, veprën tonë, praktikimin tonë, duhet të gjejmi në sunetin e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Nëse dojmë që ta dojmë Allahun, nëse me të vërtet jemi ata të cilët pretendojmë dhe thojmë se e dojmë Allahun, atëherë kjo pretendimi joni duhet të shifët në vepra tona. Kjo pretendimi joni duhet të kthehet në vepra tona, apo të përkthehet, apo transformohet në vepra tona, se sa jemi duke praktiku sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, sa jemi afër tij. Ndoshta është pak e pa kuptim që shohim sot muslimanët, cilët janë ashëm të larguar nga rruga e Allahut madhruar dhe nga suneti pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, saqë ndoshta i duket vetja që janë shumë afër islamit, mirë për realiteti tregon se janë shumë larg islamit. Ne si muslimanë, në jetën tonë të përditshme, duhet ta kemi një parim bazë që të ecim me ta. Nuk guxojmë që të mendojmë se Islami është diçka që ripërtrihet, apo Islami është diçka që me kalimin e kohrave ka mundësi me ndryshuaj. Jo, ai ka më mbet i njëjti ashtu siç ka zbrit pejgamberi sallallahu alejhi wasallam deri në ditën e gjykimit. Dhe është i përshtatshëm, dhe i përshtatet çdo gjenerate. Pse? Po Allahu i madhruar na ka kriju neve dhe nuk ka dyshim këto, që Allahu na ka kriju neve. Po Allahu e ka ditë dhe e din që kemi me ardhë na në këtë kohë, në 2016 kemi me qenë na prezent, kjo gjenerat. Dhe e ka ditë kur e ka zbrit Kur'anin, se ka me na u përshtatë edhe neve. Për ta edhe ka zbrit dhe e ka vullos mesajën e vetë hynor shka vje. Oshte pa kuptim me thonë se Kur'ani
dhe sunetin nuk janë të përshtatshëm për kohën tonë. Nga se me këtë rast ne po thojmë se Allahu i madhruar ka nevojë me dërguar edhe një ligj tjetër për ne. Ndërsa Allahu nuk zbrit më libra, nga se me përfundimin e Koranit është përfunduar librat që vijnë nga ana e Allahut për njerëzimin. Kanë marrë fund. Është vula e profetëve, nuk ka dërguar më, nuk ka libra më. Librin e kemi Koranin i cili është i mjaftueshëm për neve deri në ditën e gjykimit. E kemi sunetin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam i cili ka me na mjaftu deri në ditën e gjykimit. Nëse jemi ne musliman sinqert dhe punojmë me to. Nëse jemi musliman sinqert dhe punojmë me Kur'an dhe Sunet. Ashtu siç e ka zbritur Allahu pejgamberit sallallahu alajhi wasallam dhe ashtu siç e kanë praktikuar sahabët, vallahi dhe billahi dhe tallahi kemi me pas rezultat ashtu siç kanë pas rezultat sahabët. Kemi me pas rezultat në jetën tonë, në familjet tona, në rrethin tonë, shoqërinë tonë, ashtu siç kanë pas sahabët. Mirë po, kemi një kusht. Na do të më kthy në Kur'an dhe Sunet. Do të Kur'ani dhe Suneti me qenë bazat jetës tonë. Me jetësu në Kur'anin dhe Sunetin jetën tonë të përditshme. Nëse dëshirojmë që Allahu të na pranon çdo vepër. Ibn Abbas, Allahu mëshiroft, duke komentuar fjalën e Allahut, "Famenet teba hudaya fala yadhillu wala yashqa." Kush e zgjidh udhëzimin apo kush e pason udhëzimin, fala yadhillu wala yashqa, nuk do të humbet as nuk do të jetë në mjerim. Thot Ibn Abbas, Allahu mëshiroft, se ky ajet është garancion nga Allahu i madhruar se ai i cili lexon Kur'anin dhe e pason Kur'anin dhe praktikon ata, është garancion nga Allahu i madhruar i cili nuk ka mundësi me humbë në këtë botë dhe në botën e tjetër nuk ka mundësi me qenë prej të humburve apo prej çkatërrueshme. Nëse ndalmi na dhe një jetën e përditshme i shikojmë këtë gjarnë. Nëse çdo industri tjetër, edhe pse ky shembull është i lartë të mirë, po. Nëse çdo industri apo çdo firmë apo çdo kusht që prodhon diçka, në prodhimin e vet ka vendosur kushte. Jo 1 2 3 4 5 6. Nëse dikush i thënë këto ligje, nëse na jemi në punë dhe i thejmë ligjet që i kemi të punës atë, që kemi në shkru për ato ligje, a ka mundësi neve me në arë shefi, më bromi apo në fund të mujt dhe me në thonë që ka me të udhon një pozit me e madhe? Apo kemi vazhdu me këtë pozit tonë që je? Duke po ajë listën tonë se ti nuk i ke realizue kushtet që premtimin që i ka dhonë. A ka mundësi me ndodhë kjo? Një shef shumë i vogël, që ndoshta s'ka lidhje me krema, po ka një firmë shumë të vogël. Një shembull shumë i vogël, një shembull shumë i vogël. Dhe na shkojmë i bindemi rregullave që i ka vendosur. Po Allah i madhruar. Allah i madhruar e ka marrë para se me kryu këtë botën, i ka qitë këtë shpirët rëtë me në venë dhe ka marrë përëntimin se kanë me qenë njerës të mirë me besu Allah në madhruar. Ok, në regull, kemi arë në tash, në ka kryu në këtë kohë, në ka pru Koranën dhe Sunetin. Na nuk për praktikojmë Koranën, nuk për praktikojmë Sunetin si do. Ata se kena mundësin atë esmi për para dhe të kërkojmë u dhëzim, dhe përforcim në zemë të para, kur na jemi të thy ligjet që kemi dhonë, premtim për ta se nuk kemi me thy. Si kena mësi. Nuk kena mësi me esë të para në këtë gjendje. Nëse në këtë botë, në raporte me njerëzit, nuk ka mësi me funksionu kjo qështje, po si ka mësi me në raport me Allah në madhruar kjo qështje. Nëse ne nuk jemi në gjendje, nëse ne nuk jemi në gjendje, që si shenjë falemderimin dhe Allahot madhruar, ta praktikojmë dinin e ti, ta praktikojmë sunetin e pejgamberi sërallari e sërama, atër që farin me jemi në gjendje me bo. Që farin me në gjendje na me bo. Allahot, a ka nevoj për praktikin ton që e bojmë na Koranën dhe sunetit ta? Jo, vëllaj, s'ka nevoj. Nuk ka nevoj, ne kemi nevoj për Allah.
ne kemi nevojë që t'jemi nga ata të cilët e ndëgjojmë Koranin dhe e praktikojnë. Ne kemi nevojë nga ata të jemi nga ata të cilët e lexojnë sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe më njëherë e fusin praktik. Dhe shikojmë gjeneratët e para se se kanë praktiku sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, vallahi na jesim kurkun hiç. Vallahi na me këshir pomin ton, na ndoshta dalmi kurkun hiç. Apo nëse kishmi qenë na tani që po krenohemi dhe po livdohemi që me jemi selefi, jemi të pasues pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, nëse na kishpo dikush pe sahabe kishton këta munafike e krej. Na gjendje të mirëshme që jemi na. Kishme thon këta munafikat e krej. Sa prej sahabëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam kemi transmetime se kur i shku për një rrugë, kur kanë marrë rrugë me shku prej një vendi në vendin tjetër, kur kanë kalu ka një pemë, ka thonë njëri ka shku ka ona tjetër. Ka thonë se po shkon nga ajo, e ka pyet, ka thonë kur ka kalu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam këtu, ka shku ka ajo ona tjetër. Ka thonë po duam të shkojmë tani. Pse kjo s'ka të bëj kur gjë? S'ka të bëj kur gjë kjo me ecjen. Ju ka ecë pejgamberit e sen maton, ka ecë. Edhe me pasi skrinës, kur gjë s'ka postu me praktikim sunetit. Mirë po, asë shumë e ka ndosh pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, sa që ka ndosh edhe ka ecë, ajtë që ani, andaj me shku ata. Ndërsa na, neve në duko, na mas pari në mungon edukata me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Në mungon edukata me sunetin e ti. Në mungon edukata me sunetin e ti. Folët të regohë në ditët të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam edhe në këtë normali është. Do më thonë asë nuk kuqmi, asë nuk mërzitmi, asë nuk tërprovmi, këtë normali është për ne. Ne edhimi që pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ka thonë, çdo biri ademit është gabimtar dhe me i mire, për tyre është aji cili pëndohet. Na nuk kemi mundësi mi ikhme e katave. Nuk kemi mundësi mi ikhme e katave. Mirë po që shpresojmë një qështi. Një çështje çdo herë duhet ta kemi në mendjen tonë, edhe në bindjen tonë edhe në zemrat tona. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë asnjë njerëz s'ka mundësi me hinë xhennet me veprat e veta. Veç ata që kanë mëshirën Allah. I ka thonë asë dërguari i Allahut, ka thonë asone derisa kur të më kaplën mëshira e Allahut. Me një hadith tjetër, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë gjithë ummeti jam ka me hinë xhenet përveç ai që zdon. Sahabët të habitur, ka thonë, a ka një njeri që zdon me hinë xhenet ta? Ka thonë, ai që më refuzon mua, ai nuk dhe me hinë xhenet. Ai që më pasën mua, ai ka me hinë xhenet. Ama ai që më refuzon mua, ai s'ka me hinë xhenet. Ai ka refuzu me hinë xhenet. Nuk dhe me hinë xhenet. Të pak të mpiqë sa të jemi. Të mundohemi që të jemi praktikus sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam nga se është nga veprat të cilat na afrojnë afër xhenetit. Është nga veprat apo është një sinjal i cili na jep një shenjë se jemi të dashur xhenetin. Pavarësisht gjunave dhe mëkateve që kemi, jemi të dashur xhenetin. Jemi të dashur me hinë xhenet me zor që the. Jo në atë kuptimin me zor, nga se me zor nuk hinë xhenet, mirë po me praktikimin e sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, po dojmi që të jemi sa më shumë praktikues, në mënyrë që me të vërtetë ta meritojmë hyrjen në xhenet. Të jemi nga ata të cilët pejgamberi sallallahu alajhi wasallam do të dërmjetëson për ta ditën e gjykimit, nga se janë ummeti i pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Ndoshta është tepër dhe çdo herë po na bjen me folë që praktikimi i sunetit pejgamberit selam, veprimi i saj, suneti pejgamberit selam, kështu është sunet, kështu është sunet. Ndoshta dikujt i duket kjo e tepër, pse po thojmë çdo herë këtë. Po kjo është dini i Allahut, na nuk kemi dinë tjetër. Po pejgamberi sallallahu alajhi wasallam e ka marrë shpatin për Allahut. E ka marrë fenë për Allahut. Po ai është më primor dhe ai duhet më kon shembull për ne. Allahu më dhuron na ka treguar që dërguarin e keni shembull. Ai kemi shembull po. Po na thotë më marrë çdo herë. Në çdo herë do më pas pasqyrë tonë nat, në çdo çështje tonë do më pas sunetin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Nëse dojmë që të jesmë përpara, nëse dojmë që Allahu të na mundson një udhëzim edhe më të fortë, që Allahu të na forcon udhëzimin që kemi. Nëse dojmë që ta kemi këto, atëherë rruga është e vetme.
të qasmi me bindje dhe përkushtim fjales Allahut dhe fjales pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Ta marmi shumë ofër zemrës, nga se pa e dasht Allahun dhe pa e respektu Allahun dhe të dëgurën e ti, vallaj dera për në gjennet është pak e fështirë. Dera për në gjennet është pak e fështirë, nga se kemi lanë anash dy baza, dy parime esenciale të fesë që muslimani nuk ka mundësi të ecë pa to dhe nuk ka mundësi që gjenë rahatin këtë botë dhe botën tjetër nëse nuk i praktikon Kur'anin dhe sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Lusim Allahu në madhruar që në bëj për atyri cilët kemi përfituar dishka nga këto ligjerata. Jemi munduar që sa do pak të jemi zbashku me një libër, një hoxhe cili ka vdek, i ri në mosh, mirë po i vjetër dhe plak dhe i urtë shumë, në dijen e ti dhe në praktikën e ti që ka pas. Lusim Allahu në madhruar që ta shehun, ta falë, ta mshiran. Ne, insha Allah, kemi përfitu në shka nga kjo. Kjo është ligjerata e fundit. Insha Allahu, pas këthimin nga prej pushimit dhe prej umres, kush është për umre, në të fillojmë me një libër tjetër së pegojmi. Kemi dy libra, cilat dhe i paraqesmi, dhe do të marmë mendimin edhe tjerve, vlazënive, cilat do të fillojmë me i shpjegu ato, në lutja e në fundit, dhe falemderimit dhe konzot të botra, walhamdulillahi rabbil alamin.